Politizimi islamit vjen nga autori Kemal H. Karpat nga shtëpia botuese Al-Sar, përkthyer nga Urim Poshkaj. Kjo vepër është një përpjekje për ta paraqitur në mënyrë sa më të plotë fotografinë tërësore të Shtetit Osman, me të gjitha përmasat e tij politike, ekonomike, shoqërore dhe kulturore. Një pjesë e konsiderueshme e veprës merret me Sultanin Abdulhamit II. Nxitoni ta bëni tuajin këtë libër duke klikuar në free.swiss ose telefononi në numrin e telefonit +41 79 46 95 036.